Të nderuar bashkëqytetar, sot mbyllet fushata zgjedhore dhe tash radhën e keni ju për të vendosur nëse doni të zhvillohet Ulqini apo të vazhdohet me të kaluarën e përpambetur. Forca e Re Demokratike, ndryshe nga të gjitha partitë tjera shqiptare, ka propozuar një program të kompletuar për zhvillimin e komunës së Ulqinit dhe ka një ekip profesionistësh të cilët janë të aftë për të realizuar. Ky program do të jap fund varfris në komunën e Ulqinit. Do të hapë 1500 vende të reja pune. Do të rikthejë dinjitetin popullit shqiptar. Do të jap më shumë kompetenca komunës. Do të përpiqet që të kthejë pronët. Do të zhvillojë infrastrukturën dhe urbanizmin. Do të rris bujqësinë dhe blegtorinë, si dhe do të gjelëroj arsimin dhe kulturin. Këto që po them, nuk janë mashtrime si ato që kemi dëgjuar të sa vite, por premtime të studiura mirë dhe ne jemi këtu, pari jush, garant që këto premtime do t'i mbahen. Merë një dorë programin tonë dhe konsideroni si kontrat me të cilën mund të na kërkoni llogari nëse nuk e përmbushim. Forca është krijuar si pasoj e zhgënjimit të thellë që kemi pësuar prej partive politike që kanë qenë në pushtet. Këto parti janë fajtore për gjendjen në të cilën është zhytur komuna Ulqinit. Ne duke mësuar prej përvojave të hidhura me parti tjera shqiptare, kemi formuar një parti moderne që përfshin njerëz të cilët janë futur në politik për shkak të gjendjes së mjerueshme ku ndodhemi. Njerëz që kërkojnë votën tuaj për të përmbushur një qëllim fisnik, një të nesërme më të ndritur për fëmijët tanë. Forca gjithmonë ka vepruar me integritet dhe ndeshmëri. Nuk ka qenë përzier ndonjëherë me pushtetin dhe ka mbajtur qëndrime të palëkundura në interes të shqiptarëve të Malit të Zi. Ne gjithmonë kemi dashur të mbajmë një nivel të lartë etik në fushatën tonë. Ne kemi pasur boll fakte, prova, arsye për të akuzuar kundërshtarin tonë për korrupsion, për shfarës, për mashtrime me diploma e për dallëvere të tjera. Komuniteti ynë është i vogël. Ne njohim mirë njëri tjetrin dhe dim mirë se kush çka ka bërë. Mirpo, edhe pse ne të forcës kemi një të kaluar të pastër dhe kundërshtari ynë është peng i një të kaluar të errët, ne nuk kemi dashur të përfitojmë nga kjo avantazh. Forca nuk bën garë politike personale, por garon me një program të përpunuar mirë, garon me përmbajtje dhe jo llafe kafenesh. Forca nuk bën korrupsion elektoral për të bler vota dhe nuk bën presion të të punësuar shtetëror, por ofron një ekip profesionistësh të cilët kanë dëshmuar sukses në fushat e tyre. Forca nuk vepron fshehurazi, por haptazi në dritë të diellit. Prandaj, në mes të fushatës, ne i kemi bërë një ftesë të hapur kryetarit në largim, Zotit Hajdinaga, për të marrë pjesë në një debat të hapur publike. Në një debat transparente ku të merrin pjesë përfaqësues të ndryshëm të medjave, grupeve të interesit, shoqësisë civile dhe qytetarë të ndryshëm të cilët janë të interesuar. Me këtë ftesë donim që të jepni mundësi publikut të na vinte të gjithë në një peshore, në një kandar, të kërkonte llogari për veprimtarinë e secilit prej nesh dhe të bënte pyetje të drejtpërdrejta ndaj konkurrentëve të ndryshëm për programet e premtimet e ofruara. Por Zotin Hajdinaga i bëri bisht thirrjes për duel. E shmangu se s'ka kuraj të përballë drejt për drejt me popullin. S'ka guxim të jap llogari për punën e tij si kryetar komune e të mbaj përgjegjësi për situatën ku është zhytur komuna Ulqinit. Ai shpengi pa aftësisë dhe i dështimit dhe s'ka asnjë farë përgjegje të jap atyre që janë pa punë, nënëve që kanë larg fëmijët në emigracion si pasojë varfërisë ku e ka zhytur komunën tonë. Ish pronarve ju premtoj kthimin e tokëve dhe i mashtroj. Qytetarve që u dëmtuan me të mira detare, a ju premtoj kurigjimin e kësaj vije, por edhe njëherë i mashtroj. A i zdi që të thot për shkelin e ëndrës së para arse tanë, të cilë nga kanë lanë amanet për të jetuar krye lartë dhe krenar për identitetin tonë kombëtar. Ish kryetarin e shqetëson e kaluara, e tij, e dëshimës, dhe e frikson e ardhmja. Të ndëruar bashkëqytetar, vetëm dy ditë në ndajnë nga kthesa e madhe, nga dita kur mund të i themi një herë mirë lëmë të mirë të kalurës dhe të fillojmë e të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për vetën dhe fëmijët tonë. Unë i lutem të dilni në votime,
me besim se komunë e Ulqinit ka potencial të madh për të zhvilluar, por thjesht pushtetarët e deritashëm nuk kanë ditur të shfrytëzojnë. Ju lutem, mos se humbni këtë rast për të bërë që zëri juaj të dëgjohet e mos lejoni që tjetër kush të vendosë për fatin tuaj. Jepni fund varfërisë, papunësisë, emigracionit, diskriminimit dhe prapambetjes. Votoni forcën e zhvillimit. Forca është e para. Votoni numrin 1.